Sido qoftë, qysh në qastin e sinjalizimit, agencit Lisbatuze i kanë konsideruar këto dyshime jo vetëm me vëmëndin e dur, por edhe me vullnetin për të hetuar në bashkëpunim me organet e specializuara europiane. Dhe ndërkohë që Prokuroria Shqiptare dhe Agencia Europiane kundër mashtrimit, OLAF, vazhdojnë sot të hetojnë, goja e pangishme e politikës urrejtjes ka ngritur akuzat dhe ka caktuar fajtorët. Si gjithnjë akuzat janë ekstreme dhe fajtorët janë kriminelët e regjimit imaginar me muan krye që me këtë rast janë vënë në akuzën numër 1315. Duke llogaritur se qysh se ajo gojë shumë të llallshe merret me mua nga dita që hyra në politik, më është bërë si rregull një akuzë në javë. Unë kam kohë që nuk merrem si më parë me akuzat dhe me tellallët e panumër të gojës hapur sfundmi edhe në formën e një 7 pengjere në katin e 8. E kam bërë në gjutë huaja kohët e fundit, kur mbetjet toksike të gojës septike janë eksportuar jashtë, si që ndodhi me programin Skifos të Raj Treshit, po jo vetëm, ku unë nuk dola për të mbrojtur vetën Itali, po për të mbrojtur nga helmi asaj goje, shqiptarët e Italisë dhe dinjitetin e Shqipërisë. Mjaftohem hera herës me padit në gjykatë, ku deri tani goja 7 pengjershe, me gjithsa tellall të zellshëm të saj këtu, janë shpallur shpifës me vendim të formës prerë dhe gjyqet vazhdojnë. Por, duke qënë se këtu këtë rast luhet jo me mua, po me nervat dhe me ndjeshmërinë njerëzore të shqiptarëve, të cilëve tani po u flitet për Shqipërinë si një grop mbetjes të rrezikshme, nga ku po dëmtohet dhe shëndeti i Kinës, kam detyrimin që të sjell për publikun disa fakte të thjeshta, pastaj sigurisht vetëm hetimi në vazhdim mund t'jap një përgjigje konkrete dhe përfundimtare për këto dy raste të përfolura.